Presidenti I Republikës Ilir Meta ka refuzuar të dekretojë një tjetër ligj, por këtë herë jo të qeverisë, por një ligj të hartuar nga opozita e bashkuar. Kreu I shtetit ka rikthyer në parlament ndryshimet në ligjin për policinë e shtetit, të cilat I japin më shumë kompetenca uniformave blu në proceset zgjedhore, e që janë propozime të Partisë Demokratike dhe që janë dakordsuar në Këshillin Politik. Por sipas Ilir Metës, këto ndryshime krijojnë paqartësi në punën e policisë. Pra, policia e shtetit do ketë dy mënyra se si ajo do të veprojë përgjatë një procesi zgjedhor. Sipas ligjit të saj, ku funksionon përmes urdhëreseve të brendshme që ndjekin hierarkinë administrative brenda strukturave të policisë së shtetit, sipas rregullave të kodit zgjedhor dhe akteve nënligjore të miratuara nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve. Presidenti ndërkaq ka refuzuar të dekretojë edhe disa ndryshime që janë bërë nga Ministria e Brendshme dhe që sipas tij japin policisë së shtetit kompetenca për të gjurmuar e përgjuar këdo, pa ju dashur më parë një vendim gjykate apo urdhër prokurori. Kjo paqartësi e veprimtarisë së policisë së shtetit përgjatë proceseve zgjedhore e lidhur edhe me kompetencën tjetër shtesë që jepet asaj përmes këtij ligji për të gjurmuar dhe mbikëqyrur çdokënd e jashtë kontrollit gjyqësor, krijon shteg që në praktik edhe përgjatë procesit zgjedhor, policia e shtetit mund të keq përdoret për të survejuar kundërshtarët politik të forcës qeverisëse dhe intimiduar qytetarët apo mbështetësit e tyre. Një parashikim I tillë në këtë ligj synon të cënojë parimet bazë mbi të cilat duhet të veprojë policia e shtetit, si parimi pavarësisë operacionale dhe pashmërisë politike. Në fillim të vitit, Partia Demokratike dhe LSI kërkuan në Këshillin Politik rikthimin e policisë së shtetit me një rol më aktiv në procesin zgjedhor. Këshilli Politik në fund të qershorit miratoi propozimin e opozitës dhe në shtator ligjet u depozituan në parlament. Për shkak se opozita ka djegur mandate, të gjitha propozimet e PD janë firmosur nga deputetët socialistë. Askush nuk e ka pritur që presidenti do të kthente një draft të opozitës dhe KQZ po punonte për të hartuar një rregullore se si do të sillet policia në zgjedhje, duke e marrë të mirëqenë se hyrja në fuqi e ligjit nuk do të haste në asnjë pengesë.